Te pa pra një neshje të rëndësishme si Bashkitës, si do të një. Ekipi është në momentet mira pas barazimit me Teutën. Duhet jemi në kam tok, sepse kishim një rival direkt si Teuta. Tani kemi ndeshje të rëndësishme me Tiranën, që duhet tregojmë që edhe të fitojmë brenda mas rezultatit jo pozitiv me Gjirokastrën. Dhe shpresojmë që ta mbyllim këtë vit me rezultat pozitiv kundër Tiranës. Besoni tek fitoria të ndeshjes? Normale, ne në çdo lloj ndeshje që futemi për të fituar. Edhe në kundër Tiranës me mbështetjen e tifozëve, besoj se edhe brenda duhet krijojmë edhe raste edhe të fitojmë ndeshjen me Tiranën. Ky është objektivi jon për ndeshjen me Tiranën. Inshallah po e mbyllim pozitivisht. Epa, erë një këtër informacion. Do qeni godin nesën e Tiranës? Tani çdo lloj lojtare që stërvitet me lujt, formacion edhe me dhenë kontributin më të mirë. Shpresoj që të vi goli kundër Tiranës, por e rëndësishme është që të fitojmë. Pika e marrën e Durrës, më ndonë që është një element me pozitiv në ngrohjen e skuadrës nga ana psikologjike? Normale, pasi dy rezultateve jo pozitive, edhe pika në transfert me ekipin e Teutës në dha moral. Shpresojmë që të ecim me ritmet e Durra, ta shikojmë dhe nesër se si do vemi kundër Tiranës. Shpresojmë shumë që marrim rezultat pozitiv. Skuadra është muaj i dytë që nuk ka marrë rrogat, a ka ndikuar mobilizimin e lojtarëve? Nuk është problemi te rrogat. Ne jemi sportista, jemi profesionista dhe duhet bëjmë punën tonë si stërvitje ashtu edhe në fushën e lojës. Pastaj ato gjëra i takojnë tjetër kujt. Shikohet se ka ndryshim në formacion dhe në vendosje nga ana teknike këtu. Mendoni që do të jenë efikase? Por tani këtë gjë tregon nesër. Shpresoj që depresori ka bër gjën e durë për të futur lojtarët që mendojnë që të fitojnë ndeshjen nesër. Inshallah edhe lojtarët po japin atë që edhe trajneri ka besim tek ta. Kërkohet tek Tirana, çfarë vlersoni më tepër? Kundrejt ekipit Tiranës dhe lojtarëve cilësorë që kanë fanella, historia tyre, por ne nuk kemi frikë kjo Tiranën, por me çdo lloj ekipi luajmë. Kështu që shikojmë. Kjo ndeshje njihet si klasike. A është një motiv më shumë ose një shtys më shumë për dhënë maksimum në fushë? Këto vitet e fundit ka qenë një çik ndeshjet problematike midis Tiranës dhe Vllaznisë, por besoj se nesër s'do ketë asnjë gjë në këto. Do bëhet një lojë e bukur, siç i takon dy ekipeve si Tiranës edhe Vllaznisë. Ka shumë mish në këtë ndeshje mes të dyja skuadrave. Tek Tirana janë dy shkodranet, Vuca dhe Lika. I druheni atyre? Tani Tirana ka shumë lojtarë të mirë, si the edhe Vuca edhe Gilmani, edhe Nika po ashtu. Por çdo lloj lojtari mund të bëj gjën e durë në ndeshje. Kështu që frikë nuk kemi asnjë. I respektojmë si qytetarë të Shkodrës që janë si futbollista, por frikë nuk kemi njëri. 3 pikë që është detyrim apo edhe me barazimin e kënaqur? Tani ne, siç e thashëm përpara, futemi për të fituar ndeshjen, tani edhe me ndihmën e Zotit, inshallah po arrim të fitojmë. Faleminderit. Commerce.